Out in the Dark, apo Jashtë në Errësirë, regjisorit Michael Meyer ishte filmi I fundit I shfaqur në Kineman Marubi, në kuadër të festivalit për të drejtat e njeriut. Filmi dokumentar zgjati rreth 95 minuta dhe në thelb kishte historinë e dy të rinjve, njëri palestinez dhe tjetri izraelit, të cilët dashurohen së bashku. Dashuria përballë paragjykimeve arrin të triumfojë. Duke qenë se personazhi në dokumentar ishte një izraelit I ftuar special në publik, ishte zëvendës ambasadori I këtij shteti në vendin tonë, I cili shprehu dhe opinionet për festivalin. It's very important to raise these issues of human rights. Festivali është një mundësi e mirë për sensibilizimin dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Festivali është shumë original në përcjelljen e mesazhit të tij. Por dhe publiku I pranishëm shprehu opinionet e tij. Kishte një mesazh Një histori në qofë se dini është një histori mes dy homoseksualve në një nga dy shtetet të ndryshme në një luftë dhe mesazhi kryesor ishte dashuria. Ishte një mesazh shumë aktual. Mund të ndalojmë luftën, mund të kapërcejmë gjithçka vetëm nëpërmjet dashurisë. Filmi ishte një film në të cilën hap horizonte të reja dhe jep një ide që Dashuria ekziston. Në gjithë këto filma që u shfaqin gjatë këtij festivalin, ishin një mesazh për gjithë njerëzimin që gjithë vendet e botës duhet të zbatojnë konventet e drejtë të njerëzit dhe duhet gjithashtu politika mos të prishim misim midis kombëve të ndryshme. Edicioni I 9 I festivalit të filmit përmbante 48 filma nga vende të ndryshme të botës, të cilat në thelb kishin të njëjtin mesazh mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Edhe këtë vit festivali rezultoi suksesshëm dhe kjo pohohet nga ata që kanë ndjekur filmat, si shqiptar ashtu edhe të huaj. Duke qenë festival ndërkombëtar, këtë e vërtetoi edhe me përzgjedhjen e filmave të cilët ishin shumë cilësor. Një ndër filmat më të pëlqyer për mua ishte Klasa ime, regjisorit italian. No, molto belli, a me piace tanto anche. Festivali ishte shumë I bukur dhe përzgjedhja e filmave ishte shumë cilësor. Gjithçka mund them se ishte mrekullueshme. Is a very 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 good festival. Festivali organizuar tek Marubi ishte jashtëzakonshëm. Filmat e përzgjedhur e transmetuan qartë mesazhin e tyre për të mbrojtur të drejtat e njerëzit. Me ceremoninë e mbylljes së festivalit u prezantuan dhe albumi me foto, të cilat ishin bashkëpunim shqiptaro-gjerman. Në fund, organizatori Çashku shprehu një falënderim special stafit të Akademisë Marubi, të cilët në mënyrë të palosshme kanë punuar për rezultatet e festivalit. Thank you very much. Thank you.